Përshëndetje të dashur fëmijë, ja ku jemi përsëri sot në lëndën e matematikës. Kështu se ju uroj një ditë të mbarë dhe shumë të gëzuar. Sot tema është shumë interesante dhe e bazuar në lojë. Tema për sot: dyshet, pesëshet dhe dhjetëshet. Çfarë do të mësojmë ne sot? Ne do numërojmë në dyshe, pesëshe, dhjetëshe objekte të ndryshme. Do arsyetojmë për numrin e objekteve duke i grupuar, do krijojmë situata të thjeshta problemore, do kryejmë veprime me numra nëpërmjet lojës. Sot do bëjmë me dyshe, pesëshe, dhjetëshe, do krijojmë situata problemore me numrat, do përdorim numrat tek dhe numrat çift. Si në çdo orë, burime dhe materiale didaktike, teksti nxënësit, objekte si fara misri, fasule, etiketa me numra 2, 5, 10, flet me numra deri në 100. Atëherë veprimtaritë që do zhvillojmë ne sot. Atëherë mësimi fillon me tryezën rrethore. Çfarë do të bëjnë nxënësit? Nxënësit do shkruajnë vargje numrash duke i shtuar 2, 5, 10. Një grup nxënësish do organizohen të bëjnë shtimin me nga 2. Vargu parë, nga 0 deri te numri 20. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Nxënësi tjetër, nga 20 deri te 40, duke bërë shtimin me nga 2. Nxënësi tretë, nga 40 deri ke 60, duke bërë shtimin me nga 2. Nxënësi tjetër, nga 60 te 80, nxënësi fundit nga 80 deri në 100. Ju këtë gjë e bëni sepse dini të bëni shtimin me nga 2. Veprimtaria tjetër. Do vazhdoj veprimtaria me shtim të vargut me nga 5 dhe me shtim të vargut me nga 10. Atëherë, një grup nxënësi do merret me shtim të vargut me nga 5. Ju nxënës do punoni në fletoren e shënimeve. Atëherë, me nga 5, vargu parë 5, 10, 15, 20, vargu dytë 25, 30, 35, 40, vargu tretë 45, 50, 55, 60, vargu 4, 65, 70, 75, 80, vargu 5, 85, 90, 95, 100. Ja, në vargun e numrave. Shërbana i kam bërë me ngjyra që të kuptohet edhe më mirë. Grupi tjetër i nxënësve do bëjë shtimin me nga 10. 10, 20, 30, 40, 50 dhe nxënësi tjetër 60, 70, 80, 90, 100. Pra, bëm shtim me vargjesh me nga 2, me nga 5 dhe me nga 10. Do hapni librin në faqen 65 dhe do shikojmë titullin Marshimi i milingonave. Pra, dhe mësuese Arbana e ka dhënë këtu në figurë, janë dhënë 46 milingona. Të gjitha janë në marshim. Atëherë, kërkesa parë është grupimi i milingonave me nga 2. La pyetja parë është sa milingona janë në marshim? Dhe po ti numërojmë, janë 46 milingona. Çfarë numri është 46-a? Numër tek apo numër çift? 46-a është numër çift. Sa çifte ose grupe dyshe po marshojnë? Atëherë, mësuese Arbana kanë bërë grupimin me nga 2 dhe ja ku e shikojmë janë 23 grupe çifte milingonash me nga 2. Dhe kur themi grupim, ne menjëherë na shkon mendja te pjesëtimi. Dhe shikojmë se nuk ka mbetur asnjë milingon që të ketë mbetur jashtë rrethit. Të gjitha milingonat janë të shoqëruara. 46 nisim për 2 varas 23. Dhe themi që ka 23 grupe. Kanë formuar 23 grupe. Ose 23 çifte. Tani kemi grupimin me nga 5. Atëherë, Arbana i ka qarkuar duke bërë me ngjyrë të kuqe. Atëherë, me nga 5 ne na formohen 9 grupe.
dhe po ta shikoni, mbetet vetëm një milingon në tabelë. Pra, kur themi grupim, çfarë na kujton grupimi ose ndarja e një numri në pjesë të barabarta? Na kujton pjesëtimin. 48 pjesëtim për 5 bëjmë 9 grupe. Dhe mbetet një milingon, siç e shikoni në tabelë, mbetet një milingon jashtë. Dhe themi, u formuan 9 grupe dhe mbeti një milingon pa u shoqëruar. 46 pjesëtim për 9 varas 5 dhe mbetja është 6. Ishte grupimi me nga 5. Dhe shkojmë te grupimi me nga 10. Po në qoftë se na del pyetja, po në qoftë se grupohemi nga 10, sa grupe formohen? Atëherë, shikojmë me vëmendje se kur grupohemi nga 10, kemi formuar 4 grupe dhe na mbeten 6 milingona të pashoqëruara. Siç e shikoni, Arbana i ka takuar me ngjyrë të zezë 4 grupe dhe mbeten 6 milingona. Çfarë përfundimi nxjerrim ne nga kjo veprimtari? Përfundime. Shikojmë me vëmendje se kur bëm grupimi me nga 2, nuk mbeti asnjë milingon pa u grupuar. Kur bëm grupimi me nga 5, edhe 10 mbetën milingona pa u grupuar. Numri 46 është shumëfish vetëm i dyshit dhe nuk është shumëfish as i 5-s dhe as edhe i 2. Ky është përfundimi i veprimtarisë së parë. Vazhdojmë në veprimtarin tjetër. Kujtojmë situatat problemore, kuptojmë shprehjet që përdoren në problemat. Kemi shprehje u pakatuan, u grupuan, 5 fish, 10 fish, sa palë, çifte, herë më pak, herë më shumë, shumë fish, erdhën 3 herë gjysma e të tjerë. Atëherë, për shumëzimin duhet të mbani mend. Përdorim 5 fishin, 2 fishin, rreshto, 10 çifte, herë më shumë, erdhën 3 herë. Për pjesëtimin, përdoren të shprehje dhe fjalë. Grupuan, paketo, herë më pak, gjysma, 5 palë. Pra, duke përdorur këto shprehje, ju do keni në dorë çelësin për zgjidhjen e situatave problemore në mënyrë të saktë. Ne kalojmë në situatat problemore. Unë kam 12 lapsa. Sa grupe me nga 5 lapsa mund të formohen? Atëherë, Arbana i ka paraqitur 12 lapsa dhe shikojmë që 12 lapsa formohen vetëm nga 12, sa grupe me nga 5 lapsa mund të formohen? Kemi 12 lapsa. Atëherë na formohen 2 grupe me nga 5 lapsa dhe mbetja mbetet 2. 2 lapsa mbeten pa u shoqëruar. Çfarë do të thotë kjo? Që në momentin ka na kujton grupimi ose ndarja e një numri në pjesë të barabartë, na kujton 12 pjesë para 2 mbetjen. Kemi një situatë tjetër problemore. Unë kam 12 palë këpucë dhe 6 kuti. Çdo kuti mban 2 palë këpucë. A mjaftojnë kutit? Atëherë 12 palë këpucë me nga 2 palë për çdo kuti varas me 6 kuti. Pra 12, pra grupimi na kujton edhe një herë pjesëtimin, pjesëtim për 6 për 2 palë varas 6 kuti. Pra themi që ne kutit na mjaftojnë. Atëherë, shkojmë e veprimtaria e fundit, veprimtaria e nxënësve vazhdon me lojë. Atëherë, hedhim zarin ose kubin dhe bie, këtu janë numrat nga 100 deri në 100 dhe bie numri 45. Edhe themi, a është numri 45 shumëfish i 5-s? Do të thotë 45-a e pjeston 5-ën? Po, 45-a e pjeston 5-ën dhe është shumëfish i 5-s. 45 pjesëtim për 5 varas 9. Një nxënës tjetër e hedh zarin dhe i bie për shembull numri po 45. Dhe themi, po 45-a a është shumëfish i 10-s? Do thotë, a e pjeston numri 45 10-ën? Jo, 45-a nuk është shumëfish i 10-s. Po e hedhim prap zarin dhe mund bjerë po 45 dhe themi, 45-a a është shumëfish i 2-shit? Jo, 45-a nuk është shumëfish i 2-shit. Pra 45-a qenë ka vetëm shumëfish i 5-s. Këtu do të vazhdoj loja
Hidhet zari, për shembull, dhe bie numri 50. Dhe themi, a është shumë fish i 10-s numri 50? Pra kjo lojë do vazhdoj në mënyrë që nxënësi të përforcojë edhe herë njohurit mbi shumë fishat dhe në përdorimin e dyshit, pesës, pesës dhe 10-s. Për ta përforcuar edhe herë dhe të arsyetuar në përdorimin e dyshës, pesës dhe 10-s në situatat problemore. Atëherë, si detyrë në matematikë kemi plotësimin e pletës punës në faqen 117. Atëherë po ta shikojmë në faqen ju keni hapur librat në fletën e punës, dhe ne do të kuptojmë hapat e zgjidhjes së problemeve, pra këtë ka fleta punës, do theksojmë se të kuptuarit e problemës është thelsi i zgjidhjes së problemës, ju nxënës do lexoni dhe do kuptoni të dhënat dhe kërkesën e problemës. Pra çdo problem ka të dhënat, kërkesën dhe zgjidhjen. Për secilin problem ju do qarkoni të dhënat dhe të vizoni kërkesën. Në fillim do lexohet dhe do diskutohet zgjidhja e situatës problemore. Ju do argumentoni me arsyetimin tuaj konceptet palçorap, sa gisha këmbësh ka një motlotar, sa gisha janë në nënduar e të tjerë. Pra, gjithmonë, për shembull, problema parë, sa kilogram kanë 7 paketime, për problemën me moll. Atëherë, 7 herë 2 baras me 14 kg moll. Një paketim ka 2 kg moll. Por 7 paketime, sa kilogram moll ka? Do arsyetoni 14 kg moll kanë 7 paketime. Pastaj do vazhdoni me lojën që ndodhet më poshtë në fletën e punës, lojë deri në 100 dhe anasjelltas, ku loja luhet me 2 ose 4 lojtarë. Për shkak të situatës nxënës që ju jeni në shtëpi, ju do ta luani me motrën, me vllajën e rritur ose edhe me prindrin. Tabela lojës, pra ka nga 1 petës për çdo lojtar, një zar është me numrat nga 1 deri ke 6 dhe është një tabelë me 100 numra. Do vendosni pecat e fillimit i lojës, do hidhni zarin te tabela me 100 numra dhe do lëvizni pezën në tabelë aq sa karon zari. Kur petëza do të vendoset në një katror që ka një mesazh, atëherë ju do të lexoni me zë të lartë mesazhin. Në të kundërt, nëse nuk doni ta lexoni mesazhin, do qëndroni pa lëvizur. Nxënësit që nuk e kanë aftësinë për të numëruar mbrapsht, mund të përdorin tabelën me 100 katror për ndihmë. Fitues është lojtari që arrin i pari te kutia të lexon mbarimin. Është një lojë shumë e bukur. Ishte mësimi për sot. Pra çfarë mësuam ne sot? Ne sot mësuam të numërojmë në dyshe, peshe, dhjetë objekte të ndryshme, arsyetuam për numrin e objekteve duke i grupuar, krijuam situata të thjeshta problemore. Ishte mësimi për sot, mësuese ju put fort.